Rritja roli të gruas në vendimarrje ka qenë krye fjalë takimi që kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Krujës Hamdi Pasha zhvilloi me gratë në këtë qytet. Sipas Pashës, ka ardhur koha që edhe në këtë qytet të vlerësohet roli i gruas në vendimarrje dhe Partia Demokratike është e hapur në këtë drejtim. Kandidati i djathtë kërkoi vot besim me 21 qershore me premtimin e forcimit të rolit të gruas në këtë njësi vendore, por edhe për më shumë investime dhe zhvillim. Unë ju garantoj ju se me autoritetin e kryetarit të bashkisë do të ushtroj presion tek bizneset ku punoni ju, që të gjithë bizneset të jenë shumë korrekt me gratë që punojnë në përfasone dhe kudo që punojnë. Për hir të vërtetës, me keqardhje e them, unë e kam në programin tim, në programin që kam për gjithë qytetin dhe për gjithë bashkinë, stimulimin dhe qoftë nxitjen edhe me subvencione për punimet artistike që në një farë mënyre janë lënë në rrezik këtu në qytetin e Krujës.